mos ratifikimi i marrëveshjes për demarkim të kufirit dhe asociacioni janë dy tema të cilat ne kanë paralizu jetën tonë politike në 2016, sidomos marrëveshja për kufi, dhe nuk kisha pas dëshirë që këto edhe matutje të ndajnë apo të blokojnë lëvizjen e Kosovës për para. Ne duhet në çdo formë, në çdo kusht, natyrisht duhet të gjejmë konsenzus, natyrisht duhet të ketë mirëkuptim me partitë opozitës, natyrisht nuk duhet të ketë një klim që partitë e koalicionit të tregojnë fuqi në raport me opozitën, duhet të ketë një bashkëpunim. Por Kosova nuk guxon ndalet, por Kosova nuk guxon që të ketë temat të cilat e blokojnë progresin tonë. Ne gradualisht kemë ndërtu në këto 8 vite, 9 vite, një shtet nga themelët. Do në mendoj që demarkimi kufirit është ndoshta tema cilë do të kemë në janarë të 2017 dhe në shkurë të 2017. Po thamë në këtë formë, sepse për Gjorgjinë në fund të janarë do të merët vendimi për të liberalizuar vizat, për Ukrajinë do të merët vendimi në shkurët. Dhe qytetarët e Kosovës e kanë këtë mundësi, janarin edhe shkurtin, nëse elita e tyre politike, përfaqësuesit e tyre në kuvend të Kosovës, e votojnë marrëveshjen për ratifikim të kuvendit. Ratifikimi marrëveshjes është vetmi kusht i fundit me cilin qytetarët e Kosovës mund të votojnë pa vizat drejt Evropës, ndërsa pas marsit të 2017, unë realisht jam i shqetësuar se kur mund merret një vendim i tillë, me që ka zgjedhje në Francë, me që ka zgjedhje në Gjermani, me që ka zgjedhje në Holandë, me që ka një lodhje nga ideja e mobilitetit të popujve të Ballkanit.